Panik në bord, plasheri mes të moshuarës dhe stewardesës, avioni bën ulje të detyrueshme. Një ngjarje pazakont ka ndodhur në një nga fluturimet e nisura nga Britania e Madhe për në mesdhe, këtë herë në avionin e linjës Manchester-Rodos. Pilotët janë detyruar të bëjnë një ulje emergjente në aeroportin e Münihut në Gjermani pasi një grua të rreth 70-ave ka sulmuar fizikisht një prej stewardesave në avionin e kompanisë Jet2 pasi kjo e fundit i hoqi nga duart një shishe me gin tonic. Pensionistja emri i të cilët nuk bëhet i ditur, ishte bërë agresive ndaj pas uljes emergjente, ajo u turoi zvarr për t'u nxjerrë nga avioni nga 9 oficer policie. Pasagjerët që mbetën të tronditur nga ngjarja në fluturim, duart trokitën dhe brohoritën kur ajo u largua, teksa thëriste njerëzit miru pafshim kafsh. Video shpërnda nga Mail Online, teksa oficerët e policisë gjermane që hipnin në avion, për para se ta nxirnin të moshuarën përgjat koridorit me këmbët e saj të zvaritura përgjat dyshemes.